Por gjithsesi, domethënë shkrimi nuk e le. Mendon se do e mbash një pjesë të jetës. Shkrimi është ai që më përmbush mua si gris që jam. Po, sa domethënë, cilat do thoja janë sfidat më të mëdha gjatë procesit krijues në përgjithësi? Shiko, tani çdo ese, çdo shkrim që shkruaj unë mundohem që të ketë kuptimin që përveç se hyn ajo në botën time, mundohem edhe unë ta përcjell në botën në imagjinatën e lexuesve që do t'i lexojnë dy librat. Dhe mendoj që ky proces është më i vështirë pasi kuptimi që përmban brenda një ese është më i rëndësishme nga ana ime, po ashtu edhe nga ana e lexuesve. Dhe me thënë kuptimi që duhet të ketë çdo ese, që duhet të hyjë në imagjinatën e njerëzve të tjerë, dhe me thënë të lexuesve.